Pas goditje, temperaturat e ftohta dhe rrugët e dëmtuara po pengojnë përpjekjet për të trajtuar emergjencën më të madhe humanitare të shkaktuar nga tërmeti 7.8 balli së hënës në Turqinë Jugore dhe Sirinë Veriore. Deri më tani është konfirmuar se 7.266 njerëz kanë vdekur dhe 380.000 të tjerë po kërkojnë strehim vetëm në Turqi. Autoritetet tonë se më shumë se 5.400 njerëz kanë vdekur në Turqi, ndërsa më shumë se 1.800 janë vrarë nga tërmeti në Siri. Ministri turk i shëndetësisë tha se rreth 32.000 njerëz janë të plagosur. Autoritetet turke kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme në 10 provinca dhe Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se numri i viktimave mund të kalojë 20.000.